Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qëndruar një kohë shumë të shkurt në Mekë, për shkak se ensarët, pasi që ja dhanë besën pejgamberit alaihi wasallam që do të jemi me ti, tha me një kushtja Rasulullah, kur më mos na lësh ti vetë. Ne do të jena me ti edhe ti të jesh me neve. Edhe thot bile kur e çlirun qapën, kur u mbledhën krejt, u frigun ensarët se po mbet pejgamberi sa në Mekë, po kthehen pa pejgamberin alaihi wasallam. Pejgamberi alaihi wasallam tha, unë ja ku më dhon juve besën që do të kthehem me juve dhe u kthi pejgamberi alaihi wasallam, u kthi prapë në Medinë. U kthi prapë në Medinë se nuk e harroja të mirën që u kishin bë ensarët dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri u kthi, domethënë në Medinë, u kthi dhe mbajti fjalën e vet që e kishin ndihmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.